Rruga nacionale Kukës-Bushtrica është amortizuar ku asfalti është i qartë dhe bazamenti ka rrëshqitur në një gjatësi për 150 metrash duke u bërë burim për aksidente. Drejtuesit e automjeteve shprehen se qarkullimi në këtë aks është i vështirë, pasi rrezikojnë që automjetet e tyre të rrëshqasin dhe të dalin jashtë rruge. Sipas tyre, ky segment është i dëmtuar prej disa vitesh, por institucionet përkatëse nuk kanë marrë asnjë mas për riabilitimin e saj. E vështirë është që çfarë se makinat. Ski që e bën. E në abon shpet të abon, më e për ka dalë këtë ka bon, që pa copa abon. Po da në veshtër si ka, vlasë, si shtë jasë uga. E bën i shpesh të rrugë? Me rrugë. Që sa vidë është, e mame? Kjo rrugë shu kanë gjenë. Bolë vështë si ka. Hajtë shë rrugën a gjenë, sa oj, mësë shë rrugën në asfalt këtu. Po këtë në asfalt që ka rëshkip? Po karshit, karshit, nuk karshit sot, karshit që 3-4 vjeta mon, e s'ka në rrinë kërkush. Po të rrugë e grikës qojës, është e parë rrugu mas në herë. Pjesa më e dëmtuar e kësaj rrugë është segmenti qaf Kolesian Bushtric, pjesë e rrugës nacionale Kukës Peshkopi në pronsi të Arëshës. Kjo rrugë lidh Kuksi me Peshkopin, e cila qarkullohet masivisht nga automjetet, por amortizimi i saj u vështirëson lëvizjen. Për shkak të dëmtimit të rrugës, rreth 17 fshatre të njësive administrative Bica, Ujmisht, Bushtric e Grykçaj rrezikojnë të izolohen gjatë stinës së dimrit, ku qarkullimi bëhet akoma më i vështirë prej motit.